Çfarë do bësh ti momentin kur dikush vjen dhe të kap këtu? Do i them mikro del kë kap. Kë kap ti? Ua, ua, do t'i them, çfarë të bëri të më zgjedhësh mua? Ah, do më thënë do ta lësh. Po jo, do i them argumentoj me plus fjali pse më zgjedhë mua. Që të zgjedhë ty që të bëj të keq përdori. Jo, që thjesht erdhi tek unë. Në momentin që do të kapi nga fyti, Bëjmë një provë? Po, më kap mua. A ty? Po, Motër, lutem. Filloj. po, fillojmë. Mos më bëj gjë ti ore. Jo fare. Jemi gati? Pjesa e fytit e supeve do shkoj lart. Po me kam qafën e gjatë. E ke shumë të bukur, por supet shkojnë prap lart. Kam Shumë të bukur e ke. Lart. Ha? Bëj një herë, jepi? Jep, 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 jep. Po unë bëj me Tu, tu, shëmtuar kështu Tu, nuk- Jo, tu. thash për- Po e shëmtuar që të largohet, Po e jetë më i shëmtuar se Po ti. jo, sa shëmtuar ishte ajo goca. Jepi, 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 jepi. Okej. Afro? Jo, se më del double chin. Ti s'ke nevojë, ti e keq bërë ti ta kapësh, ti e Unë jam Kesiana, për të parë këtë episod të plot dhe çdo prodhim tjetër, bëj subscribe në YouTube në Anda Lala.